Sot jemi një tubim këtu gjithë të Shuksh apo Isheviq. Kamera, të sodin ato tubohemi shpesh, po sot e kemi edhe një pretekst, ma të madh që jemi të tubuën, e kemi pak një gëzim ma të madh, po me qenë se Syla ka ardhur, po kur erdh, hajr boftë e kishtë marrë edhe Bacën Imer edhe na po shfrytëzojmë rastin me vetën Bacën Imer diçka për kohëna ma të vjetra, masi pej shahira gjeneratës të vjetër, thuja se veç ky ka met. Ah, po, po. Allah ja shtoftë ymrin. Allah. Amin, amin. Bac Imer, Hajde, me. veni për ka vjet ti, gjithmonë ka pasën shahira. A je pjesë. Ka pas gjithë. Tu një prej Salit e Ferizit e Sef Leçonit e sa dhe Riza Bllaca, sa dhe Riza Bllaca, po, që sa jone, po, po lidhet e besa mos i përmeni këtë me emër Ali, Ferize, ju, Osman, Ibrahim, Imere, Beqe, Gjafe, krejt ju. Tashti, disa më vetë mas pari si pyetje por që sa vjet edhe kur ja keni fillu ju si të Sefës më marrë me këtë zanat. S'pari, Suad Numanit, Zoti i dhashtë bereqet. Bereqet paç. Ju uroj shëndet shumë. Faleminderit bac Imer. Shyqyr si ka bo ma mirë, jemi të gëzuar, na shoqënia që këtu shka jemi të gjithë. Zoti të ruajt. Amin inshallah. Unë Për vete me kallxu, unë kallxu shumë herë edhe nëpër media, qështu qysh, qysh jam rrit me babë një herë edhe s'ka pas tjerë veç mu, ma i rivi më konë. Më ka marrë mas veti gjithë baba mu. Të një bona si vllai, një më isha ka pak, qashtu, mirë. Po tani fillum Osmani, Xhaferi, Brahimi, Ismeti, Besa, po them që të gjithë, kemi knu bashkë në vllaznia të një gjithë. Po kum rri shumë shahira. Muj me thonë si tash e një edhe një gjeneratë para babës pa i pa une. Për baba shumë ka thonë. Me nine, po. Shumë ka thonë baba për ta që i kam rri ai. Po. Për këta që i kam rri une. Po edhe një gjeneratë para babës, shumë ka kallëzu baba për disa rapsod, që janë konë shumë të mirë. Po i kum ni edhe njerëzit edhe unë e di që për dy Vetë kur i kanë knu Sali e Ferizi, nuk zëvendësohen më. Ai goja të lumë bac Ymer. Jo, nuk zëvendësohen më. Ja, ja, hiç. Pa zëvendësush. Riza Bllaca vetën, Sukaraj, mo nuk zëvendësohet. Se Vleqani për konë Krishnik edhe gjithë. Ai, pari u konë, ai, pari. Vallaj, na i kemi knu në Osmani. I kemi knu qysh Mirë, na ka bojë vallaj, zoni. mirë. Vallaj, mirë shumë. Ma mirë s'ma Shumë mirë shumë. dojë, po. Mirë dojë, Mirë po. s'ka qysh ndrysh. Te baba s'kena mujt me mrri asnjë. S'kena mujt me mrri. Sali e Ferizi mas flasë, s'vash për ta më, në konë shahira të fort. Ale Krasniqi apo shahir i fort. Krejt e jo. Isla Psheva shumë i mirë. Me Muhamet. E, Muhamet Bashota i fort shumë. Halil Bytyqi është hala, po a konë një, një, një shahir i pazavendësueshëm. Qashtu. Edhe ai a konë i pazavendësueshëm. Vallaj, po. Po. E tash, pa mu prek tjerët, pa mu prek shahirat, këngëtarët, se të gjithë vallaj, kush po kënon në qatë stilin e, e drenovcve, po e japin hakin shumë mirë. Po. Shumë mirë. Po, mi marrë, tash është me një mija, me ju mos e pranoni nëse unë jam gabim. Syla është këngëtar fort i mirë. Tash mas atyne këngëtarëve që e kanë qatë qatë melos Qatë rrugë, qatë melos tyne, po, po, po. Tyne, sikur shën i zërë si edhe Naim Salihi, tash me u bo ngat, janë këta dy. Goja të lumë bac Ymer. Vallahi, këngëtar të mirë. Si njëjtë aty, si, si barabar, si njëjtë. Po, nuk mundesh, po. nuk mundesh me me thonë asnjëni, jo ky, Si jo duet, ky. si duet, si duet, duet, po. Janë Këta dytë janë shumë njëra të mirë për mu, se ka bëtë vëllai, ke knu sonte me, edhe Ziadini, e Xhili, e tonë kanë knu mirë, Shaip, Zemra i këtu. zemrat knuft, knojnë E ju me pacaj me, grupit ju, Po. me vetë sefës. Po. Tash po dolin në brezat e ri. Apo më një afro dikush si ofër. Ato me përtrijat me lës. Po. Qëre, kërkush s'mund me mrritë kërkush. Jo, Habirit. A? Bravo të S'ka mujt, s'ka mujt askush, me pas ka me imitu Osmanin, e kisha imitu unë se unë Po, bërë. që po zlo, Edhe dhe shumë knu, Se unë shumë knu e para lirë e tina. ka. Edhe para tina ku knu. Po. Po s'ka mujt se ai me knu. Brahimi a ko një arkitekt për neve, Fakti jo. për me, për me E ka, qitë. e ka ngjallë muzikën. Jo, e ka bo, e ka bo një, një stil të vetin, edhe na s'kem pasqarë, po shku mas tij. Qashtu. Si pasqarë, se apo. Ha me E ka pa- njohë me rroj, me E ka, e ka njohët me losën. studiuar. Tani kongët, shumë i ka, i ka hjek, shumë fjalë pi i kongëve. Ka pastru i ka. Tjera kongë, kjo është fjalë s'dy, I ka korrigju, po. Kjo është s'dy, po i ka bo mirë. Po, një shko. I Po, ka në bo shkollu, shumë mirë. profesori i muzikës ka qenë, I Brahimi. ka bo shumë mirë. I sëllë zjestit se janë gjë dhe babën, janë jo edhe moshkujt e familjen e tyne, kemi hangër bukë, kemi nejnë kulltina, a konë shpi gjithmonë, kanë kënu që ta shahirë, shkaj për menat Po, la vjetra, këta knu shpejti. me sa le, Këtë me do ti ka Feriz, knu. me Riza Blas, me Këtë do Sërblican, ti ka knu. në atë bitë sefës, të gjithë kemi hangër bukë në kullën e Sylje Zevcit me babës ti Shaipit. Ka pas një babë, lume këshjon i biri tina, Bravo. kush ka hangër bukë aty, është da i knaqën për, për tina. Këtë kush ka shku ka hongër bukë aty. Po, po. Po, aty u Po, kthy po. sofra gjithë. Ha, Edhe ky e ka e traditën e tyne, s'na lëshon kur pa, pa dorë, pa ne. E, që aty deshta unë me thonë, si e kallëzovi mreti, si ka thonë a ka për... A Sodën. ka, a ka, Për sodën. Për sodin, po. a ka, si është pa qef, a ka mi ble, me shkaj mi ble ilaçet, mi ble këto. Po, E aty unë e deshta me fol, me thonë diçka, e tani tonë tham, bravo i koftë, i lumt.